I'm correct, bro. Në bazë të drejtës, po çfarë drejtët, hamamit, në bazë të drejtës. Po që ti për mësova. Ah, me bo më fapu, zhblom. Ala, ala zemër. Ala. Ala zemër, shënja mikrofonin. Alo, alo, zemër? Kujna po i thu zemër, bre? Po, jo, jo, kështu kesh ty i hongër dhe zemër, po më nejtë dhe zemër në dorë, dorë në zemër, ati në zemër në dorë, këtu më pështjel goja në zemër, thash zemër. Se ju... Ti po në zemër, a? Më falë, që shtho? Po dhe ti po në zemër, a jonë? Po i zemër ti vishkall zëva, apo dhe më të prungu që ka pëta, apo dhe rëcëk të bi. Po ti vish kalzem shapo të hadhi, shapo e guen, shapo dhe mushknit, vesh ka ti bi, apo dhe ilsen. A, apo dhe në atë një kryt lopës me brina. A ne ata mishin e me brina për miro. Apo dhe troj zemër si të asë trunë, asë i... Ti vish shapo e guen, kalzem shapo dhe në atë... Jo, jo, falim dherët, vishë bona hajgore. A, bref, gjithë, thëmë vërën e mire ke pasë për batë në DVD për vitë i. Heja, kemë super provim. A, da, qëku që kam. Për të baj be 99.99% adi, uj, hamon. Po, a je vendhëm, thash bibile, të mësoj me ty, së nësë këmë suasë një të rohë. Po nërma që vetë në kur me kërkanë që më kohë. Okej, që i mora librat dhe erda vronë edhe po mësojmë bashkë. A, rita tira nira. Po i bukur jam blë, më pasqyre, a jam i mirë? Po, ani po mësë ma barrasë po, po. Po, zëtë. Qa me bo mërë po vjenë kuku, kur njetë këzim matë masë për posë vëqë kura hinë ato. Kuku erë që dira po patak ta kuku, qa me bo asë të se të kuku. Oh, në në dherë. Të, në shlime, mësë më mërzit, jo më qëfar, oh, po qëfar mërzit një mëra. Oh, oh, sa mirë me konë studentë, oh, hej, oh, hej, oh, sa mirë me konë studentë, oh, hej. A hej, a sa mi me tharë se në në konvikt, a hej, a hej. Vizë ka mujte, që vole... Qka, u vënove që se qele dherën dhe i tash? O, laj mu shtjel kodi që adisha. Po, a që shëkesh? Hajt, hajt. Ullu, ullu. Po. Se përrem kam, hajde ollë. Ani hëpë që për ullë. Hajde më rollë, më sëtët. Ja, ma mirë për... Përrin kam se dhe prononza ma mirë, kështu. Allah i lash, a ishtë nëzet brehe që jashtë se këtu kolla. Po, Allah shumë ishtë nëzet. Po, dhe? Hajde se për ullë. Ani, hajde. O, kuku. O, hajde. A ki këti në dhoma? A qështë gjë? A ki klim në dhom? Klim, po, me qështë gjë, talë që klimin të bajrosi i këtuhen. Po, së më këshërë. Po, do me të këshërë mëra. Sa, numër... Te jam këtjerë më ma vetë numrin e këpucës, a për çka? Jo, për thash adin edhe në kitë. Shumë për bërë gjegë mas iftarit. Ani, a dhe me vetë në i sena? Po, vëladesht, a me të vetë, a i kitë të prenda jo? Po, jo, po, jo,
Po çush pa ki çeft, jam i pas, sa më s'mi pas. Ona. Jo, la nuk kam çeft më i pas. Ah, jo, la unë kam, po. S'ka lidhje, mra. I qenë, bazari i qenë. A i në rejmë, në e por për jertë, shumë në rinë një në nuk më në si, atë në bon të lidhje. O bon, mre po dalë, mre që nuk e thirëm djallin ma mirë, se nashta nuk ka këtu, e bom i hërë, jesu mi të shkën vikti, bom hërë? O, s'ka, ka shkën, këtu ashtë, va djalli e! O, ka të nërë, që i miz? Janë amëtën miskuja si vjetë. Gëm, po thëmë, më s'piskit se kën vikt njerëzit i mësueni që pëjqu mja, ka të nërë! Po e pedisën ka të nësje, po këtë ka të nërë janë këtu. E, mamëre! Na me të mbrezë... Hajde në këpsh burë, hajde! Ku ku qëfar flotë i pëmbjen? Sali mu kopë me kështu në Gjermani palisë! A janë ufa, shka e këta? Hajt, hajt që kemë, hajt në natë... Bo, qërë të vitë? Që një, që... Këna fi përfërë mua një, mamë se... Pasha shpirtin e nësë! E boni bje në unë, në rrujë! Dhe shpolli ti e që jesë bri sa di janë! E që është duajnë, na kënë gritë njërë! Kretë një bje kena që është du mërthejet! Dhe tani shkana njënaj! Hajde! Hajde tani që kanë! Hajde që këna orë të djollin këmë! Që? A ndërën që kje! Hajt të ne që kam, hajt të nga i këtë izën, zërë t'i vrokën. Në ta hongësha, dhe zërë t'i vrokën. A të këshëndër? Tak, tak. Baba dimni me fenerë. Oj t'i gru, a ke gatu? O pasha zërë t'i rojët, sa li këm harru me qërë dhe knej? Që, me kop shkomin t'a thejlongmin. E në me sëm përshë me kop fakitët t'a prekishtin. Tak, tak. Ajder. Në. Qaj për heshimit gatat, nëne? Oga jam, oga! Oge? Nona! Nona, og! Po qka? Nona, o, qika ka po budolli karo djelit të ndite, përse përri për josht, a? Djelasht ju e pak i trullat ty të... O, kre! Po, pëse nuk om thershin bërë po herë, po firë? Pëse më që kulli dhe për të këtë i? Po jo! A je këtu djoli jam? Jo, no, nuk jam këtu, jam në bibliotekë të pësu. A vjem amun? Jo, se kam plëvim, kam me pësu atje. Na, po hi me ti hajde. Po... Shafi, në cilin vetë bra që kë? Në vetë dhejtë. Që shma në vetë dhejtë, s'ka vetë dhejtë? Që s'ka, vëllaj se di që dhe djetë fakultetesh. Graja. Djoli jam, po hi me na e ti tani kur dilsh? Hajde, pej, kur? Hip shkallve qashtu. Shkallë të nëllë, hajde shkallë. Ishte të pëshili djerën, se... Pasha zotë, bëllë e paskaj djerët, kire i paskaj. O, prejte djali jem herë, Don Juan! Ti, a jetë mësu, ato dollë me femna! O, luja djali nënës luja! Se që është të kime krye? Bibliotek banë e lëmen! Balë për mundu nga me lu, për s'pë lu. Me lu, kush jenë mërë këta njerës? Këta njerës të humë, po janë këta. Për që shje që i ka jam? Për që jaf pas keftuf, rjaft me hremës. Mërmatorën. A je mirë në? A je mirë në? Në? O, sëtë, me shpak e desh. Në pëftuf, është e mërë të knej? Mëllëv, a? Ku t'jolli janë farije pas ke morë t'y pjen shtikla. A për m'kaldën t'i mu kush jenë qëta dë? Oga, për m'le... Nona. Nona, oga. Oga, për. Nona. Ti jam ke thonë që si kom prend? Je i ko pak! Ko, i ko. Pak. Në fakt... Dhe di kojnë. Kështë që, në fakt, unë i kam, për m'le si kam. I kam, a di kom pos, mu i mës mi pos. Për m'le, De facto, hajde! Qëre bre këta dhe pak e shkojnë, ta mo shkojnë. Jela se kem jetë, e përshrolla qelin, erdi ove në kalumi, tha shka se s'pë këm kënë njëherë.
Ani Hall, reprote me djalin tën se në shpitalo në shkova. Kalofshit mirë. Rant. Veç pako e zemrën, nga mbret ti... Ti e kë rant sa ti e... Pa, ti adim për ty pa që shka adishim për ty këtë pasullin e menzës e hall. Rant je. Pa, di bre që për ty lona në atën me kësi farkuofe bre, në të nëvek për... Me mosh! Për ty pa gjithë shka, mësë shka! Këtë mosh ke kamionit!